shqetësum neve në mars të 2020, se ishin antitrupat, si ishin antitrupat. Ne u shqetësum për njerëz që shkonin në spital, ne u shqetësum për raste të rënda, ne u shqetësum për humbje jete. Këto duhet vazhdojmë studiojmë neve. Jo të studiojmë rënë antitrupat. Këto bëjnë antitrupat. Antitrupat shkojnë dhe bien dhe sistemi imunitar shumë më i gjerë se sa thjesht IgM, IgG. Ka antitrupat lojeve tjo i gat, për shumë askush si diskutoj asë njerë. Po përso fokusuan të këto? Përgjigja qelizore nuk u studiu asë njerë, për një gjë shumë të thjesht, është e vështirë për të studiu, laboratorikisht, duhet shkosht të marrësh palës kockash, të trapanosh kockën, të marrësh palë, të ajgjesh ku shkon e bënë këtë. Qartë. Pa tjetër që nuk e bënë. Por po ta shifje, neve rezultatën e kishë parasyve, pra fshati që duket zdo kalauz, njerëzit që po e kalojnë, nuk po shkojnë spitale, po shkojnë shumë pak, qofshin apo jo të vaksinuar. Qartë. Ndërkohë që ata që shkojnë spitale, janë njerëz qartësisht që se kanë kalu, që si janë vaksinuar, këte po e shifnin. Në terma mjekësor, ne përdorim i imunizuar ose i pa imunizuar. Imunizimi mund të kesh marë, qoftë për mes kalimit virusit më parë, qoftë për mes vaksinit. Ky është termi, i imunizuar. Termi politik, apo ndasia diskriminuese, ishte i vaksinuar apo i pa vaksinuar.